Familia e Partisë së Lirisë është deklaratë për media. Për vitin periudhën tetor, janar tetor 2022, krahasuar me njëtë periudhë të vitit 2021, është rritur 8%. Dhe në këto vlera që të uljes së konsumit të nga importi, të mallrave në volum, në pesh, dhe të rritjes në vlerë të këtyre importeve, tregohet qartë se konsumi i ekonomisë është ulur dhe konsumi qytetarëve përsëri është në ulje. Ndërsa vlera importeve të mallrave të cilat janë importuar është rritur në mënyrë të ndjeshme. Sipas të dhënave nga kjo rritje e vlerës së importeve, janë rritur normalisht edhe të ardhurat të realizuara nga importet. Sipas të dhënave po prap të detyrisë përgjithshme të doganave, realizimi të ardhurave për periudhën janar-tetor 2022 është si vjen. Në periudhën janar-tetor, rritja e ardhurave doganore, përfshi TVSH-n, aksizën, taksat doganore dhe rendën minerale, ka rritur në një vlerë rreth 183.360 milion lek, krahasuar me 154.090 milion lek ose një rritje 19%. Vetëm për të ardhurat e TVSH-s, rritja e ardhurave nga importet është 25% më e lartë për të njëjtën periudhë. Po ashtu edhe të ardhurat nga doganat janë rritur 15%. Nga të dhënat e mësipërme është evidente që një kohë që është ulur konsumi, të ardhurat nga importet janë rritur në një vlerë të konsiderueshme. Rritja e ardhurave është rezultat i rritjes së çmimeve të mallrave të importuara dhe se kjo rritje ka rënduar koston e biznesit dhe të qytetarëve. Barën e rritjes të çmimeve ka mbartur biznesi dhe qytetarët dhe qeveria ka grumbulluar më shumë të ardhurat. Si rezultat i rritjes së të ardhurave kryesisht nga TVSH, aksiza dhe taksa doganore, direkt dhe nga rritja e çmimeve dhe indirekt nga rritja e tatimit mbi të ardhurat e korporatave, qeveria ka rishikuar në rritje parashikimin e të ardhurave që do realizoheshin me vitin 2022 me aktin normativ numër 19, datë 29 dhjetor i vitit 2022. Dhe si vjen, të ardhurat tatimore janë rritur nga 500.2 miliard parashikuar në buxhetin fillestar në 526.7 miliard të parashikuara për të realizuar deri në fund të vitit 2022. Të ardhur nga tatimet dhe doganet janë rritur nga 360.5 miliard të parashikuar në buxhetin fillestar në vitin 2022 në 398 miliard të parashikuar me aktin normativ numër 19 datë 29 dhjetor i vitit 2022. Nga rreth 47 miliard të parashikuara që do të jenë të realizuara më shumë në fund të vitit 2022 me aktin normativ krahasuar me buxhetin fillestar të vitit 2022, rreth 27 miliard lek ose rreth 260 milion dollar, qeveria ose mbi parashikohen të jenë të realizuar nga të ardhurat e TVSH-s, aksizës dhe taksa doganore. Të ardhurat shtesë si rezultat i inflacionit të luftës, që vija në vënd që t'ja akthente qytetarve për të kompensuar sa do pak rritjen e tyre të kostos jetesës, gjatë vitin 2022, përsëri si gjithmonë, dhe në shpërndarjen e të ardhurave, prioritet kanë qënë shpenzimet operative të luksit, investimet kapitale dhe sektori energjetik si dhe rritja rezervës. Nga shpërndarja të ardhurave shtesë dhe rialokimet, mbështetja për qytetarët ka qenë vetëm 7.8 miliard, ndërsa pjesë tjetër edhe 43 miliard lek, që pjesa me konsiderueshme e këtyre është nga të ardhurat e inflacionit të luftës, është përndarë për rritjen e shpenzimeve operative të qeverisë qendrore në 7 miliard lek, për rritjen e shpenzimeve për sektorin energjetik 20 miliard lek, për rritjen e shpenzimeve kapitale në 12.4 miliard lek, për rritjen e fondit rezerv në 10.2 miliard lek. Dhe vetëm për mbështetjen e inflacionit të luftës janë shpërndarë për qytetarët 7.8 miliard lek. Qeveria, si dhe vendet e tjera, duhet bënte kompensimin e plot për qytetarët nga të ardhurat e mbledhura nga inflacioni i luftës deri në fund të vitit 2022 dhe jo të jepte një lëmosh të pamjaftueshme për të përballuar koston e lartë të çmimeve. Ju faleminderit. Do që zotin Petraj që jam mirë në të deklarat për media nga Selia e Partisë së Lirisë, shkojmë tani në një tjetër lidhje, do ndjekim kryetarin e Bashkisë Tiranës, zotin Velia, i cili inspekton punimet në shkollën e re Bedri Llagami në Vaqar.